Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me javën 30 minuta. Një rast jo i zakonshëm i cili u quajt edhe skandal nga opozita, madje edhe u kërkua dorëheqja ministrit të financave Hekuran Murati, ishte mos ekzekutimi me kohë i pagave të sektorit publik për muajin shtator. Temë nxehtë diskutimi ishte edhe shujta ushtarëve të forcës së sigurisë së Kosovës, që nga ky muaj ushqimin po a përgatisin kuzhinierët të qendrave korrektuese dhe ato studentore. Ndërsa kompania Rad, që është në pronësi të Radulës Teviç, edhe pse u sankcionua nga SBA-t, ende kishin vazhduar aktivitetin e tyre biznesor në Zveçan. Pas hulumtimit të televizionit, kishte reaguar komuna. Këto dhe ngjarje të tjera kryesore që kanë ndodhur gjatë kësaj jave, mund t'i ndiqni me mua gjatë minutave në vazhdim. Në një takim ndërministror në OKB, kryediplomatja kosovare Donika Gërvalla kishte paralajmëruar rrezikun nga Venezuela në Ballkan. Një rrezik i tillë nga ky shtet pro-rus shihet i mundshëm, derisa si qëllim konsiderohet se ka dobësimin e Evropës. Më shumë vëmendje dhe kujdes të shtuar, kryediplomatja Donika Gërvalla kërkoi në OKB për angazhimin e Venezuelës, siç thot ajo, përmes satelitëve të Rusisë në Ballkan. Një deklarim të tillë ajo e dha në takimin ndërministror që u mbajt për situatën emergjente në Venezuelë. Qëllimi një ndikimi të tillë konsiderohet se ka për destinim Evropën. Qoftë Rusia, qoftë Bielorusia, Venezuela dhe Kina përpiqen që ta dobësojnë Evropën dhe të kenë dominim në Ballkanin Perëndimor në mënyrë që përmes Ballkanit ta shtrijë influencën e vetë në Evropë. Prandaj tentativat e Venezuelës, pra që të jetë një lloj sateliti i Rusisë, është e mundur dhe nuk konsiderohet se një lajm që sigurisht ministra e punëve të jashtme e ka marrë nga autoritetet dhe informacionet kredibile. Megjithatë nuk vlerësohet se ka ndonjë element me të cilën mund të konstatohet ndikimi. Ajo është në një rajon tjetër dhe ne jemi në një rajon tjetër. Dhe ndikesa atij rajoni, në rajonin tjetër, për momentin nuk shihet se mund të ketë ndonjë ndikesë ose ndonjë ndikim në rrezikshmërinë e tërësishme të Ballkanit, por nëse kemi të bëjmë me një strategji e cila për ne është e panjohur, është tjetër gjë. Qeveria Venezuelës sipas OKB-s ka intensifikuar përdorimin e mjeteve të ashpra dhe të dhunshme pas represionit pas zgjedhjeve të kontestuara presidenciale të mbajtura në Korrik. Sindikata e Bashkuar e Arsimit të Hënën kishte dorëzuar një peticion mbi 20.000 nënshkrime, përmes të cilit kërkon ndryshimin e ligjit për skemat pensionale. Kryetari i sindikatës Raman Jasharaj ka shpresë që ndryshime do të miratohen nga ligjvënësit. Për 42 vite rresht ditarin e mësuesit nuk e lëshoi nga dora. Aslan Qyçalla këtë mision të shenjtë e kreu edhe në kohët më të vështira. Para nxënësve në krye të detyrës, ai qëndroi edhe gjatë viteve të 90-ta, atëherë kur Arsimi ishte kthyer në ilegalitet nga shteti i Serbisë. Për krahas gjithë këtij rrugtimi, puna në sistemin e arsimit nuk ishte as pak e lehtë. Dhe ftesat të cilat na i zinin me Republikën e Kosovës, unë si drejtor që isha, më kanë detyruar atë dyftesat të marti glabroj, për goje dhe thot urna ha Republikën e Kosovës mos e keni shpall. Kështu që ne Republikën e Kosovës e jetësuam pikërisht në qytet, në fshat, në shkolla. Puna e vështirë nganjëherë edhe duke ja rrezikuar jetën Qyçallës mund të mbetet vetëm kujtim i sekaluarës për sakrificën për arsim. Pasi me ligjin e ri për skemat pensionale, Qyçallës nuk i njihen vite përvojë, me simdhënia gjatë viteve të 90-ta. Për këtë, profesori i cili është në prag të pensionimit, shprehet i zgënjur. Ne sot ballafaqohemi me problemin tjetër, që nuk na numërojnë përvojën e punës. Ne ishim 10 vjet në të sfidum për gjitha lirive njerëzore dhe të torturum, tashin në lirinë e Kosovës, në Republikën e Kosovës, kur e fitum tash jemi të sfidum për qeverive tonë. E që kylisht të ndryshoj, Sindikata e Bashkuar e Arsimit të Hënën në Kuvendin e Kosovës e dorëzoi peticionin me mbi 20.000 nënshkrime. Krejt kjo po bëhet
që ta kthejmë të drejtën e fituar të neni 8.6, e cila në ligjin bazik punëtorëve të arsimit që kanë punuar vitën 90 vaj, një të këto vite si kontributënse dhe ju ndihmonin shumë për ta marë pensionin e plot të punës. Në rast se kjo nismë ka sukses, juristi Anton Recaj tregon procedurat ligjore dhe rrugën që duhet të ndjekë kuvendi. Filon trajtimi edhe i asaj kërkese dhe dispozitave ligjore apo draft ligjit i cilin e ka propozu zbashku, njërë që ta argumentoj kërkesen, ashtë në harmoni, fillimisht me kurnizën kushtetuese, pastaj me në harmoni me kurnizën ligjore cila ashtë në fuqi. Në korrekt të vitit 2023, ishte votuar ligj i ri për skemat pensionale, duke krijuar një skem të ri për persona që nuk e kishin plotësuar kriterin prej 15 vjetës stazh për të përfituar nga pensioni kontribut pagues. Pagat e sektorit publik nuk u ekzekutuan në fund të muajit, ashtu siç përcaktohet me ligj. Punëtorëve të këtij sektori pagat u dolën të martën një ditë me vonesë. E kjo vonesë u cilësua neglizhencë e qeverisë. Puna e çdodeshme tyre është tereni. Në borë diell e shi, zjarfikset janë reaguesit në situata emergjente. Por pagën për punën e muajit shtator nuk e morën si zakonisht në ditën e fundit të muajit. Normal që krijohet vështirësi se gjenden edhe në obligime kreditore. Zakonisht bankat do thotë me të parin i tërheqin do thotë ato obligimet që kanë punëtorët. Kjo pak na ka futur do thotë në vështirësi, po inshallah po shpresojmë se sa të rregullohet. Jo vetëm kategorisë së zjarfikësve, por të gjithë punëtorëve të sektorit publik nuk ju ekzekutua në kohë paga e muajit shtator. E krejt kjo ndodhi vetëm se skadoi mandati ushtruesit të detyrës së drejtorit të thesarit të shtetit dhe institucionet nuk arritën të emëronin një të ri në kohë. Kjo neglizhencë po konsiderohet si skandal i radhës nga qeveria. Ligji është shumë i qartë që ushtruesi detyrës momentin e skadimit të afatit nuk mund të nënshkruajë, rrjedhimisht i bie që edhe pagat nuk kanë mund të procedohen ashtu siç është dhe procedohet. Kjo tregon edhe një herë që kësaj qeverisë i pëlqejnë avanturat, i pëlqejnë skandalet e njëpasnjëshme edhe mund ta klasifikojë edhe një skandal të radhës. E pas ditën e së martës u ekzekutuan pagat e sektorit publik. Kjo konfirmuan nga vetë punonjësit. Nga 1 tetori ushtarëve të forcës së sigurisë së Kosovës po u përgatisin ushqimin kuzhinierët të qendrave korrektuese dhe ato studentore. Kjo gjendje erdhi pasi një ditë më herët ka përfunduar marrëveshja në mes të FSK-s dhe kompanisë kontraktuar. Këtë ushqim për ushtarët e forcës së sigurisë së Kosovës e kanë përgatitur kuzhinierët e qendrave korrektuese dhe qendrës studentore. Punëtorët e këtyre dy institucioneve po punojnë për FSK-n, pasi marrëveshja në mes forcës së sigurisë së Kosovës dhe kompanisë së kontraktuar ka skaduar më 30 shtator. Në pamjet e siguruara prej TV1, shihet se të martën në kazermën Adem Jashari në kryeqytet, atyre ju servua gjella, orez mishpule e supë. Detaje rrëth marveshës dhe ushqimit në olësin nuk dhe në Ministria Mbrojtjes, por ata ju drejtuan pyetjeve vetëm me një komunikat. Të gjitha kuzhinat në kazermat e FSK-s janë duke funksionuar si çdo ditë tjetër. Pjestarve të FSK-s janë duke ju shërbyer shujta ditore të zakonshme, i vetmi dalim është që ushqimi është përgatitur nga kuzhinierët e huazuar nga qendra studentore, si dhe shërbimi korrektues i Kosovës. Kjo do të jetë periudhë tranzitore afatshkurtër deri në rekrutimin e stafit profesional. Por kjo situatë është e pafalshme për ish oficerin e karrierës Ismet Ibishën. Ushqimi duhet jeti kontroluar sikur artikuj që bjen, sikur ata që pregatisin dhe kontroli para se ti shpërndohet ushtarve e bën një epror i lartë, i cili
e konstaton a është ushqimi për të shpërndar apo jo. Madje i Biçi është kundër që ushqimi ushtarëve të bëhet me kompani jashtë institucionet. Sipas si, kjo gjendje mund të dërgojë në helmimin e mira ushtarëve. Shumë është e rrezikshme, sepse ne hapës kemi kërcënime dhe armiqtë të shumë të përbetuar kundër çështjes dhe stabilitetit të shtetit tonë. Nuk është e rëndë që shërbëtorët e anëmikut dhe anëmiku të nëpërmes transportit të ushqimit ta bëj helmimin e mia ushtarëve. E kush do të merë përgjegjësi atë? Pa përgjigje të martën kanë qenë edhe drejtuesit e qendrës studentore. E si organizohet transporti i punëtorëve dhe sa pritet të zgjasë kjo periudhë, nuk ka pranuar të jep detaje drejtori i përgjithshëm i qendrës së studentëve Ekrem Rudari. TVN ka provuar të marrë një qendrim edhe nga shërbimi korrektues i Kosovës, mirëpo as ky institucion nuk ka dhënë detaje. E vendosja e 50 trupave të forcave aleate të reagimit në Kosovë po vlerësohet se u bë për shkak të kërcënimeve reale për cënimin e sovranitetit të vendit. 200 trupa të forcave të reja aleate të reagimit janë dislokuar në Kosovë dhe në Maqedoninë Veriore të hënën e 30 shtatorit. Në njoftimin e NATO-s thuhet se kjo është hera e parë që forcat e RF-s do të dislokohen, e ku 50 trupa të ekipit operacional të ndërlidhjes dhe zbulimit do të vendosen në Kosovë. Koloneli në pension i FSK-s vlerëson se veprimet e tilla janë të karakterit parandalues të ndonjë konflikti eventual. Po është edhe një aspekt tjetër që lidhet me politikën, një politikë e cila kohëve të fundit është treguar që ka nuanca theksume të performancës në kuptimin e destabilitetit të rajonit dhe automatikisht në bazë të kësaj vjen edhe deri te humbja e besueshmërisë ndaj politikës. Sipas tij, edhe shtimi i trupave të ushtaragëve si ajo e Britanisë së Madhe që ishte së fundmi tregojnë për një rrezik real për cënimin e sovranitetit të Kosovës. Një politikë stabile eliminon nevojën për të pas trupa shtesë, sepse atëherë nuk kemi kërcënime. Mirë po një politike gabume, atëherë sjell situata ku ti patjetër duhet të angazhosh në kuptimin e mbrojtjes dhe sigurisë, sepse politika është aja që e ka përgatitur terrenin për një konflikt eventual. E njohësi çështjeve të sigurisë, po vlerëson se kjo është bërë për të parandaluar influencën ruse dhe serbe në Ballkanin Perëndimor. Kjo është indikacion se gjendja sigurisë në territorin e Kosovës është e mirë dhe duke ju falendëruar pra edhe forcave të KFOR-it të cilët i kemi mbrana territorit të Kosovës dhe pjesa dërmuese në Maqedoni. RF-ja është forcë strategjike gatishmërisë së lartë me aftësi në shumë fusha e që mund të dislokohet shpejt dhe mund të ofrojë ndihmë në mbrojtje në skenare të ndryshme. Ish kryeministri holandez Mark Rutte ka marrë zyrtarisht detyrën e shefit të ri të NATO-s, aliancës më të madhe ushtarake në botë. Rutte tha se mbështetja për Ukrainën është një nga prioritetet të tij kryesore në detyrën e re. Va maintenant être déposé. 14 vjet më parë ishin ulur së bashku në tryezën e NATO-s, njëri si udhëheqës i Norvegjisë, tjetri i Holandës. E në takimin e së martës, jashtë sedisë së NATO-s në Bruxelles, Jens Stoltenberg, pas 10 vjetësh i lëshoi frenat e aleancës më të madhe ushtarake në botë në duart e Mark Rutte. Me të marrë detyrën, shefi i ri i NATO-s nënvizoi gjithashtu rëndësinë e mbajtjes së fortë të lidhjes transatlantike midis Shteteve të Bashkuara, Kanadas dhe Evropës dhe shprehu besimin se ai mund të punoj mirë me çdo që zgjidhet në shtëpinë e bardhë. Me gjithat antarët e NATO-s kanë frikë se SBA-ja nën qeverisjen e Donald Trump do të refuzon të premtimin që të gjitha vendet duhet të vinë në shpëtimin e çdo aleati që është në telashe, i cili është edhe themeli mbi të cilin është ndërtuar aleanca. Rutte do të duhet të gjejë mënyra të reja për të inkurajuar mbështetjen për Ukrainën midis aleatëve.
Stoltenberg, sekretari i 13-ti përgjithshëm i NATO-s, mori detyrën në vitin 2014, vit kur Moska aneksoi gadishullin e Krimes duke shkaktuar një rritje të shpenzimeve të mbrojtjes në aleancën më të madhe të sigurisë në botë, e cila u rrit gjatë mandatit të tij. Mandati i Stoltenbergu te i kalua vetëm nga diplomati holandez Joseph Luns, i cili kaloi 12 vjet në krye të NATO-s. Sekretarët e përgjithshëm të NATO-s drejtojnë selin, drejtojnë agjendën e punës së aleancës dhe flasin në emër të organizatës prej 32 vendesh me një zë unifikues. Emisari Gjerman për Balkanin Perëndimor, Emmanuel Sarrazin, edhe njëherë i ka kërkuar Kosovës largimin e masës për mallrat ndaj Serbisë para procesit të Berlinit. Për TVN, qeveria deklarohet se janë duke punuar që 10 vjetori procesit të Berlinit të jetë i suksesshëm. Gjermania edhe njëherë i përsëriti kërkesën ndaj Kosovës. Largoni masat e ndalimit të mallrave të prodhuara në Serbi, thot emisari Gjerman për Ballkanin Perëndimor, Emmanuel Sarrazin. Kjo pasi sipas Sarrazin, Kosova mund të largohet nga nisma rajonale tregtare CEFTA, me që një gjë e till është kundër parimeve të CEFTAs. Emisari Gjerman shtojtutje se shumë kompani nga Gjermania po investojnë tashmë në Serbi, e që sipas ti duhet të ndodhë ngjashëm edhe në Kosovë. Unë nuk e di ndonjë investitor nga Gjermania që është duke investuar në ndonjë nga vendet e Ballkanit Perëndimor dhe që nuk shikon potencialin e vendeve fqinje në të gjithë rajonin. Për të treguar shumë i sinqert, sot shumë prej investitorëve shkojnë në Serbi, deri sot duan të investojnë në Serbi dhe të bëjnë biznes me të rajonin. Le ta ndryshojmë këtë, le t'ju tregojmë investitorëve gjerman që investojnë në Kosovë dhe ne bëjmë një treg të përbashkët rajonal që e bën të mundshme që prej këtu ju mund të keni sukses në rajon. Në një përgjigje për të vënë zëdhënësi qeverisë për parim kryeziu, tha se janë duke punuar që 10 vjetori procesit të Berlinit të jeti suksesshëm. Kurse kryetari kuvendit Glauk Konjufca është optimist se do të gjendet një kompromis. Jam shumë optimist që qeveria do të gjenë një gjutë përbashkë me organizatorët dhe këtyre nismave rajonale, sepse interesi Kosovës natyrisht është që të vazhdojmë të jemi pjesë e tyre. Pozicionet që vëse keni dëgjuar, kjo është për çështjet e sigurisë. Partnerët tonë kanë propozuar që kjo mund të zgjidhet përmes disa masave që do të ndërmerren. Nga ana tjetër, politologu Fidanuka i tha për televizionin se kjo masë ishte e lehtëshme pasi që Beogradi zyrtar bëri veprime të kundërligjshme ndaj Kosovës. Por si pas ti, shteti duhet të dëgjoj aleatët e saj. Kështë e përpjekin nga ana e Serbisë për aneksim një pjesës teritorit të Kosovës. Mendoj se tani me kur kemi një kërkes të vazhdushëm nga faktori ndërkombëtar aleat ton, mes ton, për largimin e kësaj mase, po ashtu jemi pjesë e një organizimi evropian që është CEFTA për mundësinë e tregtimit lirë. Qeveria kosovare kishte ndaluar importet nga Serbia në qeshorë të 2023-ës, me arsyetimin se ato po e rrezikojnë sigurinë dhe se përmes tyre po hyn edhe armatimi në Kosovë. Edhe pas takimit me ministren e arsimit Arberien Agavci, drejtori i arsimit në komunën e Pejes ende nuk ka vendosur sa do ta rikthej apo jo në shkollë 18 vjeçaren. Ai për TVN ka thënë se ka marrë vetëm një sugjerim për rikthimin e saj nga ministri Agavci, e rastin është duke trajtuar edhe avokati i popullit. Kanë kaluar një muaj kur nxënësja A.D nuk vijon mësimi në shkollën Bedri Pejani. 18 vjeçaria nga Peja ishte përjashtuar për shkak të mbulesës. Anisë të premten e kaluar, Ministria e Arsimit kërkoi që kjo nxënëse të rikthehet në bankat shkollore. Kjo nuk ndodhi. Për këtë kërkesë të martën nga Peja në Prishtinë, erdhi edhe drejtori i arsimit Naser Gega. Por as pas këtij takimi, ende nuk ka ndonjë vendim për rikthimin e 18 vjeçares. Kemi diskutuar të mundësi të gjore që la tjonë, a kemi drejt me dhe ju, a kemi drejt me dhe ju, kemi edhe dhe konsultime sot, mi bërtu me dërzeta dhe gjore me dhe juriska, edhe dikur ma bërë nëse jo, sot nesër gjëshysh të ali me një rësim. Kërkes, këshilë, i kemi pas dhja, kur isha e par dhja, po. Po, jemi në përkërinë, jemi në pashkërinë në ministrinë, gjithë dhe jemi të bërë makinë në pashkërinë.
E largimin nga shkolla për gati një muaj do të ketë efekte negative në gjendjen e saj emocionale. Në aspektin psikologjik, sigurisht që kur një fëmijë apo një nxënës do thotë përjashtohet pavarësisht për çfarë motivesh, normalisht që ka me përjetuar shumë vështirë, sidomos atë ndjenjen e refuzimit do thotë të mos jesh i pranuar në grup, të mos shihesh sikur nxënësat e tjerë dhe padyshim se kjo mund të përcjellet me disa gjendje emocionale jo të mira. Me këtë rast po merret edhe avokati i popullit. Institucioni i avokatit të popullit është duke e trajtuar temën në fjalë dhe është në fazën përfundimtare të analizimit të kësaj çështjeje dhe do të bëj publik mendimin e tij. Do ju mbajmë të informuar për ndonjë rrisi. TV1 nga dita e martë është duke pritur një sajrim zyrtar nga Ministria e Arsimit në lidhje me këtë rast, por ende nuk ka marrë përgjigje. Janë në listë të zezë nga SBA-t, por biznesi nuk ndalë në Zveçan. Kompania Rad në pronësi të Radulës Tevic, i sankcionuar nga SBA si person i afërt me Zvonko Veselinovic dhe Milan Radojqic, të sankcionuar gjithashtu nga Amerika, përmes fondeve të Serbis kanë filluar disa punime në një kompleks banesor në Zveçan. Pas hulimtimit të televizionit, komuna është vënë në aksion. Në vitin 2021, thesari shteteve të bashkuarat e Amerikës e vuri në listën e kompanive të sankcionuara. Dyshimet ishin shpërlarje parash, financim i grupeve kriminale dhe dhënje rishfetit. Kështu kompania Rad DOO Meseli në komunën e Zveçanit, nën pronësi të Radulës Tevicit, i sankcionuar nga SBA-t, bashkë me Zvonko Veselinovicin dhe Milan Radojqicin, ju ndërprej kontrata edhe nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor në vitin 2021-2022 pas futjes në listën e zezë të SBA-s. Por, ata biznesin nuk e ndalën. Ditë më parë, televizioni ka mësuar se kjo kompani përmes fondeve të Serbisë dhe disa punëtorëve në veri, nisën punimet në një kompleks banesor në ristrukturimin e një qatie. Televizioni ka siguruar fotografi ku shihen punimet duke u kryer, e komuna Zveçanit nuk ishte në dieni se kompania sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara, po vepronin ende. Pas interesimit të televizionit, kryetari i komunës Ilir Peci ka ndërmarrë veprime. Të mërkurën, drejtoria inspektoratit bashkë me policinë e Kosovës ishi në vendin e ngjarjes. Kryetari komunës e Zveçanit Ilir Peci thot për TV1 se punimet e kësaj kompanije tashmë janë ndërprerë. Atë kam po një ndryshim në qati, dhe sot një ndryshim, po një ndryshim shumë i vogël, jo diçka jashtë masë, jo në ndërtim njeri. Saj për këtë atë i ndryshimi, dhe sot nuk kanë nevojë me marë leje për komunë, arsio se vetë në përforcimi qatis është tu punuve, për momentin e kanë ndërprerë, tashtë të shuhëm. Edhe kanë kërku inspektorët si me ardhë me kërku e lejen nga komuna, dhere me tani s'kanë ardhë të shumë. Po kanë qenë edhe policia do të ndjemë inspektorë, edhe përfundimisht inspektorët i kanë thonë se do të me marrë leje për komune, ata kanë qenë pajtimit mirë, po endë s'kanë ardhë dhe momenti kur vim në bazë të inspektorëve si kanë qenë do të marrë një vendim. E krejt kjo, erdi pas interesimit të televizionit. Dere sa kom bisedu me ty, nuk kom pas informacion në të hershëm, edhe momentin kur kem bisedu me ty, me njerë i kom njëftu policinë, inspektorët, edhe dje kam dalë me në gjësë, venin e gjarës. Televizioni ka mësuar gjithashtu se Radulës Tevic, këtë kompani tashmë e ka këthyr në emër të dy personave të afër të ti, nga radhët e komunitetit serbë me banim në veri të Mitrovicës. Në komunën Fshinje të Zveçanit në Zubim Potok pati një shpërthim pas mesnatës, një objekt banimi në pronën e ish-kryetarit të komunës, Stevan Vullovic, është sulmuar. Dyshohet që sulmi ka ndodhur nga grupe kriminale të dirigjuara nga Beogradi. Prona ish-kryetarit të komunës së Zubim Potokut, Stevan Vullovic, u sulmua në orët e vona të së mërkurës. Shpërthimi po dyshohet që u bën nga grupet kriminale serbe që po i bindën Beogradit. Këto pretendime i dha kryetari aktual i Zubim Potokut, Izmir Zeqiri. Aja pronë është një ish kryetari të komunës së Zubim Potokut, duket se është një objekt afarest për një hotel, duket ka planifikuar të ndërtoj, nuk është afër shtëpisë ku banon ai, mirë po është në largësi dhe por prona është e tina.
Unë besoj që këtu mbeturinat e grupeve kriminale do të thotë me siguri mendimi jam është që rrjedh nga këtu grupe, nga këto mbeturina që kanë bërë kësaj duke ju bindur propagandave të ashpra që ju vinë edhe nga Serbia, po edhe nga ata udhëhec të tyre. Zeqiri thotë se këto grupe kanë për tendencë friksimin e atyre të cilët e kanë pranuar realitetin, por edhe ngritjen e tensioneve. Mund të shpjegohet edhe për si tendencë për ngritje tensioneve, unë më shumë mund të kisha thonë që është tendencë për të friksuar, sepse ata e kanë pa që njerëzit vetë sërbet qytetarë të rëndom, do të thotë nuk gjenë për krahjet e ta. Për këtë rast, policia Kosovës tashmë ka filluar hetimet. Mbrëmë rrethorës 23:30 ka ndodhur një shpërthim në një ndërtesë e cila ka qenë pa banuar dhe pa ndërtuar në tërsi. Çfarë ka shkaktuar ato sakt nuk e dim, eksplodimin. Kjo do të përcaktohet nga ekspertë fushës, sidoqoftë dëme materiale ka, po nuk ka lëndime në njerëz. Për motivin njëherë për njëherë nuk mund të flasim, mirë po njësitë adekuate policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe tash policia ne jemi duke marrë me rastin. Ndërkohë, para tre jave, Vullović u takua me kreun e komunës së Zubin Potokut, Izmir Zeqirin. Ditë më parë, një mjet shpërthyes edhe në një pikë karburanti në komunën e Zveçanit, ku si pasojë shpërthimit u dëmtuan vetura e lokale afariste. Shkak i rritjes së nivelit të manganit është rekomanduar që të mos përdoret për pije uji nga liçeni i Badovcit. Si pas infektologëve, aspekti shëndësor i konsumatorëve do të përkesohet nëse ky ujë përdoret për më shumë se një javë. Si që ndodhë rëndom kur ndërrohen sinët, është rritur vlera e manganit në liçenin e Badocit. Rrjedhimisht, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike rekomandon që të mos përdoret për pije uji që vjen nga ky burim, duke treguar edhe hartën zonale. Të dhënat e analizave të bëra dhe krahasimi i tyre me të dhënat e ditëve paraprake, si dhe përvoja nga situata vitit 2023, na tregojnë se gjatë kozgjatjes së këtij fenomeni, vlerat e manganit kanë tendencë të rritjes së vazhdueshme ditë pas dite. Andaj IKSHPK për këtë periudhë rekomandon që uji të mos konsumohet për pije dhe të përdoret si ujë teknik për higjienë personale dhe ambientale. Nga KRU, Prishtina thonë se kanë marrë masat e nevojshme reaguese për këtë rast. Ne me njerë kemi marrë masat e dura, do të bëjmë shpërljarin e gypave magistral, shpërljarin e gypave të tubacioneve sekundare në mënyrë që të sigurojmë ujë për pije për konsumatorët në këtë zonë që furnizohen nga Badovci. Mirë po, konsumimi i këtij uji nuk është shumë i rrezikshëm. Në moment që është shumë nivel i lartë, atëherë ne ndërprejmë edhe prodhimin e ujit që të mos shpërndohet asnjë pikë ujë. Por duhet të arrisim vigjilencën, të jemi më të vëmendshëm të mos e përdorim për pije, vetëm për higjienë. Rrezik për konsumatorët sipas infektologut Hamdi Ramadani mund të jetë nëse uji me sasi të larta të manganit përdoret për disa ditë. Për pije nuk mund të përdoret, për shkak se nëse përdoret për një kohë të gjatë, e fjala 7 ditë, 8 ditë ose 9 ditë, atëherë mund të paraqiten probleme mendoj serioze nga aspektin e shenjave dhe simptomeve klinike nga indë dhe organe qoftë sistemit nervor, gastrointestinal e tjera. Edhe vitin e kaluar, një situatë e tillë ishte shfaqur në liçenin e Badocit. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të javës në 30 minuta. Ju vazhdoni të qëndroni me programet të TVN, deri në takimin tonë të radhës, mirëmbajtje.